Ato ti e mon vetëm sa mu livdu në TikTok. Po, Se me gju bravo. s'ki bëll, si me gju. Derisa gju i shty ti vesh të vorret vjen huë gjata fol gjenozën ose prifti. Po mirë, hajde, hajde më takoj herë. Hajde, hajde më takoj. Ku po dan? Jam pjesë e dhomë, jam, hajde. Ata Ku marrë. je? Pjesë motrës tat jam, hajde, ta më të byth. Erdhefsha motrën. Ku je? Hajde në Kosovë. Hajde në kufe. Të vinë në kufi, më fusin mrend, morë sit në telefon, është njoni me armë të më prit, e? Unë e dala në kufinit. Ti del kufinin. Po, veç a vetën gatë kufinit. Për Ti të gjithë. morësh edhe e urleksin në telefon edhe thush, ka ardhë gjina, Ej, pa lea më Mirë, shtënë një ata Urleksin. Vi ketë jam të ganju, Krejt njo ka njo, krejt njo ka njo më bëth të shti. Po më drëshima, e urleksin në telefon. Njo ka njo E, më bëth të shti, motre. Kuq, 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 njo ka njo më bëth të shti. Kush të ka qef me zër, atë kanë qef me zër? Shkërdhefsha motrën. Atë kanë qef me zër, është... Nga këne kebjo. Nga këne. Tri herë, tri katër herë sot ma kequ live sa kom pranuar motër qirë. Po ma ti fjallë fort. O se bre, nuk se je- po ksh- O nuk të je dart, se nuk okej, më okej, fajra. shaj po që du, sa dart, po kështu, Nuk ai je fort. tu sho, nga nuk je tu sho me fajra, me s'fajra. Ato baruta që i mon ato, vesh mund është mi këthy për bëthet, ti shtinje dolin për truni dolin. I ka zdi me muhabetin e shkurtën e kam. A je Dukesh, në rregull? dukesh. Uhu, ti Dukesh, kari, uhu, ti kari, ti. O mbresa, po kështu ai e çu me zemër, ai e çu gangster kështu, ai i fort. Hajde provue. Po mirë, ti për mendimin tat, se unë nuk të njoh. Ai i fort që tek e tek, ai gangster kështu, ai e çu me zemër. Provue. Hajde dil për boll, provue. A jam qënë me zemër, a jam qënë pa Kam zemër. frikë mbresa, kam frikë se me dal përballë do turrësh me byth, do ja fusësh karit me byth, aksident. Do bëj aksident bytha jote me karin tim. Ma bifsh mua tren. Ta lon qysh dush, ta qi Ma le familjen grun, qysh dush. po mirë, ta bi motrën, a ma le grun me ta qi? Dhe une ta qi familjen ma të mira në shtëpi të qi. Ta qi pedjerin e nënës Me ta ta pru qi. motrën me Dere qi, perion a ma le qi, mërë pjeth motrën, motrë qi, pjeth rëps. Mund të ma fuzish ti mërë qifsha familjen. Mu morë me mu i ke bo gungën vetës. Qifsha familjen goe. Ty dhe motrës dhe grus. Unë s'tu vetën tim, të më rritë mërë më. U, Eltoni, Eltoni.